Qeveria e Rencave dhe të dështuar, kështu e ka vlerësuar koalicioni Alianza për Shqiptarët dhe Alternativa Qeverisje një qindishë të koalicionit lësë dhe më bëdhejnë në mandatin e tyre të dytë. Kretari Alianzës për Shqiptarët, Zjadin Sela, tha se bëdhej nuk kam bajtur premtimin për Kryeministër Ministrë dhe as premtimet e tjera për Shqiptarët, por kam punuar vetëm për interesat e tyre. Kjo qeveri nuk ka pikën e moralit tani më që të vazhdoj dhe qeverisë, Dhe ne kemi thënë edhe në disa paracitjet të tjera, por sot është dita sepse ju dha mundësia 100 qëndit të qeverisin, kjo qeveri dhe duhet japë dëreqë. Kryeministri Zajrë dhe duhet japë e dëreqë dhe pa tjetër që duhet shkuar në qeveri të zgjeruar. Në mënyrë që obligimet të merën nga gjithë aktorët politik, në qofë se në një qëndicin e qeverisë së parë Zajrë, Kishte ca premtime që u dhanë shqiptarve dhe që u realizuan brenda një qindicit. Sot e keni përgjigjen më të mirë që ato premtime nuk i ka realizu BDI-a dhe Aliameti. Sepse po të ishin interesuar për zhjetë problemet të haporat shqiptarve, do të kishin realizu ndo një premtim brenda këti një qindicit. Kretari alternativës Afrim Gashi ka numruar 4 shtyllat kryesore në të cilat si pas ti ka dështuar qeveria më së shumë ti gjatë 3 muajve të parë, e këtë dhe tha a e dëshmojnë shifrat e larta të të infektuarve dhe të vdekurve nga COVID-19. Dështimi procesit arsimor, gjengje rënduar ekonomike dhe blokimi bisedimeve për antarsimi në bashkimin europian. Dështimi më i madhë i kësaj qeveria në raport me pandemin është mos përgaditja për valen e dytë. Gjithë e kemi ditë se do të ketë valjë të dytë, ata gishtin nuk e kanë lëvizur që të përgaditen për valjë në dytë. Dhe sot jemi në këtë një qënë ditësh që ne bashkarisht të konstatojmë këtë punë. Dhe me keqardje po e bënë këtë punë, se shumë jetat njerëzve u humbën brenda kësaj kohën. Në pikën e dytë të arsimit, gjithashtu është mos përgaditje e madhe për filimin e vitit shkollorë edhepse u fillua viti shkolor me një mua i vones, në gjdo dimenzion të kësaj përgaditja ata kanë dështuar. Te pjesa e tret me eurointegrimet, integrimet, mendoj se qasja përja shtuese dhe kokë më vete e dy partnerve të qeveris për ta zgjidhur këtë problem e ka sielur dhe të dështimi. Sela dhe Gashi tha se do të shfrydzojnë të gjitha mekanizma demokratik për të rëzuar qeverin aktuale dhe për të formuar një qeverit të zgjeruar që do të nëzjerë vendin nga kriza aktuale dhe do të izgjith problemet me të cilat balafacohet aktualisht.